Dekan të nderuar, sot para jush kemi nderin të prezentojmë para jush profesorin dhe ligjëruesin e universiteteve më të famshme botërore, si Harvard, Oxford e shumë të tjerë. Pra, para jush, Mamun Zhilivoda. Mirë dita. E keni zheg këto ditë vere. Mshile qa derë vajzë se për rrugë për moja. E dini se pse jam ardhë këtu? Pikërisht m'ju kallzu pak për historinë e shqiptarëve. Para se me fillu në histori, du m'jau kallzu një barcoletë. Bislim. Du m'jau kallzu punën e shqiptarëve. I shkon, ja kishin qelë trunin, gjermonit e kish pas krejt maqina. Ja kanë qelë japonit, krejt qipa. Kur ja kanë qelë shqiptarit, e kish pas tha veç një pej. Tunalen, e tunalen krejt. Aty specialista e doktorë e, çka është puna e këtij farë trunit kështu, pos shqiptarit. Erdhën do kirurgji pej Zvicre, te marrin do gërshon n'dorë, te prin, rrap, tha i ron tha vesht. Po du me lidh me këto që student të dashur, neve shqiptarëve gjithë na u ka bo e padrejtë. Pse pe them këto? Sepse na kon gjithmonë të rrethum me armiq, armiq të përbetum të shqiptarëve. Edhe po du m'jau lidh me historinë që tash une. Ne në atë kohën e ilirëve, jena kon superfuqi thujse në Evropë. Po çka ndodhi pra? Prej superfuqie e zu zbëthe. Edhe vetë si historian i madh, po çuditna. S'ka i qimë none mi ki tokë që na bjen fije neve shqiptarëve. Pse pe them këto? Ka shumë arsye. Po do t'i përmendi do t'i ceki. Në vijim. Ju faleminderit. Ka pos shumë patriota, po edhe shumë shpihuna, student të dashur. Këtë rast pe cekum me patriota. Pja nisë prej Hasan Prishtinës. Hasan Prishtina ish konë njeri i madh, në atë kohë. Hasan Bej Prishtina kish pas lind Vushtrri, vitin 1873. Një familje patriota që ishin konë. Krejt, prej të madhit e të voglit. Katër herë kishin bo atentat në ta. E të pestën herë e kishin mytë në Selanik, vitin 1933. Se po më datat me të sotit. Edhe kush e ka vra, dora e shqiptarit, shpihuni. Qysh një shqiptar, mi thonë veti shqiptar, mun e vret vllaun e vet. Këtë rast është e pakuptim. Mirë po, edhe raste që është e domosdoshme. Nën dy, Avni Rustemi, bam, bam, dy krisma në Paris. Pse e kën, e vrajti shpihunin, atë faqezi, atë lugat, atë kulshedër, e sa të poshën henonën ja qipsha. Ju se dia e dini student të dashur, këtu në herë burrat e kanë pas gjyksin me lesh, jenë burrë me lesh. E tash, burrat po depilohen, po shkojnë te frizerka. Arat me viqa s'livrohen, jo. Valmir, dy bëta qatë qëta. Trandafilat, zambokat, karanfilat, të gjitha lulet thonë, çeliku, hekuri thyen, por shoqëria e vërtet as nuk thohet, as nuk thyhet. Dhe në fund, faleminderit, faleminderit. Dhe në fund, qysh ka thonë ai njeri fort edhe i meqëm. Lirin nuk ua solla unë, por atë e gjeta mesin tuaj. Kurgjë nuk ka punë, qa ka fjalë t'urta. E sëtmja është nxënësja e së djeshmes, Fishta. Idetë e mdha nuk lindin nga truri, por nga zemra. Shqiptarët tregojnë çfarë s'duhet. E fshehin atë çfarë di krejt bota. Ma lehtë është me mledh një thes pleshta se t'i bashkosh dy shqiptarë. E juve s'pjo lypi me mledh as pleshta, po pe juve po lypi me i mledh ka 30 euro, N'dashi me hi n'provim temin. Keshni, keshni se s'ka kalu kush pa e ble qit libër.